Të ndëruar shikues, radhën e ka tani personaliteti i ftuar për ditën e sotme, dhe për ditën e sotme kemi përzjedhur një temë psikologjike, një temë që është aktuale, një temë interesante, dhe besoj që këshillat, porosit dhe informacionet që do t'i marim, do t'jen dobi prurëse, sidomos për femrat, për gratë, apo për nënat. Ne dim që ardhja e fëmijut në jetë është një bekim nga Zoti, është një dhuratë për prindrit, por jo të gjitha nënat e përjetojnë këtë ndjenjë të pas lindjes së fëmijut si një bekim. Do të flasim sot për një lloj, nuk e di nëse është sëmundje ose çrregullim, do të mësojmë bashkë nga i ftuari në emision, ka të bëjë me depresionin e pas lindjes. Do të thonë pse në fakt paraqitet, cilët janë faktorët dhe shkaqet që bien deri në paraqitjen e këtij lloji depresioni tek nënat e reja, edhe për shumë çështje të tjera. Ne kemi privilegjin që nga Kosova sot të kemi të ftuar në emision specialistin e psikologjisë klinike, është ky i ftuari Visar Sadiku. Përshëndetje dhe mirësenerdhët. Përshëndetje, jam i nderuar që kam ftesën tuaj. Faleminderit edhe njëherë që pranoni ftesën tonë gjithmonë dhe nuk hezitoni për të kontribuar për qytetarët tanë. Fillimisht unë e theksova pak më herët depresioni postpartum apo depresioni pas lindjes. Çfarë në fakt paraqet? Është një pjesë jashtëzakonisht e rëndësishme e një problemi i cili kohëve të fundit duket se ka një manifestim pak më të lartë. Në kuadër të statistikave botërore, vrejmë se lehonat, 1 në 10 nga ato preke nga ky lloj depresioni. Aktualisht në Kosovë kjo është një çështje e cila ndoshta ajo është atribut ndryshimeve për shkak të ardhjes së një fëmije në jetë, ndoshta ndryshimeve kontekstuale sociale të nënës lehon, dhe që realisht nuk është pasi çrregullim, por si manifestim i cili ndoshta mund të ketë pas manifestim për shkak të një lindje të vështirë ose faktorëve të tjerë. Por çka në të vërtetë është kjo gjendje e cila karakterizohet me afekt të rënë, me shpreh emocionale më të varfëra, me një gjendje melankolie e cila e përcjell nënën vazhdimisht pas javës së parë të lindjes, është një gjendje të cilën ne njohim dhe karakterizojmë si depresioni postpartum ose depresioni postnatal, më konkretisht depresioni pas lindjes. Mendoj që është një kohë ose një sezon e përshtatshme për ta biseduar këtë temë, për shkak se gjatë muajve dimror ne kemi depresionin sezonal. Që kemi diskutuar pikërisht. Ndërkohë që depresioni postpartum është një lloj manifestimi të depresionit i cili nuk ndërlidhet me faktorët e jashtëm, konkretisht faktorët mjedisor që në këtë rast e kemi edhe pjesën e kohës. Çka aktualisht ndodh? Është shumë e rëndësishme të kuptojmë për etiologjinë, manifestimin e këtij lloji të depresionit. Depresioni postpartum është një depresion i cili manifestohet për shkak të ndryshimeve shumë të mëdha hormonale brenda trupit të nënës. Përgjegjës e duken të jenë dy hormone që janë progesteroni dhe estrogeni. Që në javët e para të konceptimit të shtatzanisë, veçanërisht progesteroni është një hormon i cili pson ndryshime, rritet në një masë shumë të madhe. Dhe në momentin e lindjes, brenda 24 orëve të para, kjo vlerë hormonale e cila është rritë vazhdimisht për 9 muaj automatikisht bie. Kjo paraqet një cikël ndryshimesh në trupin e nënës dhe veçanërisht të vërejtë se prekit edhe shëndeti mental i saj. Karakteristike është e veçanta e depresionit postpartum karakterizohet me një periudhë të shtuar të ditëve në të cilat nëna nuk tregon interes për ndërveprim me foshnjë. Konkretisht, ne kemi një fazë e cila njihet me emrin baby blues, që manifestohet zakonisht në javën e parë të lindjes dhe pastaj zhduket. Mirë, por depresioni postpartum i vazhdon simptomat akoma më tutje. Në këtë rast nëna humbi interesimin për ndërveprim me fëmijën, e humb vetë besimin për të kujdesur ose për t'i atribuar vetë vetes titullin si prind, domethënë si nën për t'i përmbush kërkesat e fëmijës, si dhe ajo preket në aspektin social duke promovuar izolimin si mënyrë që ajo ta gjej qetësi. Depresioni postpartum për dallim prej çrregullimeve të tjera është një çrregullim i cili fatkeqësisht rrallëherë referohet për të marrë shërbimin e kërkuar, mirë për rastet të cilat referohen, një rastet të cilat kanë një outcome terapeutik, kanë një rezultat terapeutik në të qëndrushëm. Çka është shumë e rëndësishme të kuptohet se depresioni postpartum është një depresion i cili prek nënat që bëhen nëna për herë të parë. Karakteristike e kësaj pune është se ato ndërtojnë rezilientën nëse pragun e qëndrushmërisë gjatë shtatzanisë së parë dhe në shtatzanitë të radhës ato ka një potencial më të ulur që ato të preke nga depresioni postpartum krahasuar me nënat të cilat
e kanë manifestuar këtë depresion dhe që nuk e kanë marrë shërbimin që është dashur, konkretisht trajtimin. Po, do në intereson të fakti përsa i përket numrit të këtyre grave, të këtyre nënave, është në rritje ky numër ose është në zvoglim kohën e fundit në shoqërinë tonë? Që është karakteristikë është se ne nuk kemi pas mundësi që të bëjmë një studim pas ose të mbledhim të dhëna për shkak se nuk kemi një numër të madh të rasteve të cilat referohen për marrjen e këtyre shërbimeve. Çka ndodh është nënat referohen për shkak se ato vrenë se fëmiu ka vështirësi në aspektin e stimulimit dhe ne shohim që mos ndërveprimi me fëmiun që në periudhat e hershme të lindjes ka rezultuar ka dhënë rezultatin e mungesës në stimulimit që fëmiu akoma ndoshta nuk e ka zhvilluar komunikimin dhe në këtë rast ne fillojmë dhe hulumtojmë pak më shumë këtë aspekt dhe kuptojmë që në atë kohë nëna ka vuajtur nga depresioni postnatal. Me rritjen e popullsisë, rritet edhe numri i çegullimeve. Globalisht është mendueshme se 1 në 10 nëna e zhvillon depresionin postnatal, mirë po realisht vetëm 30% të këtyre nënave marrin shërbime terapeutike në mënyrë që ta tejkalojnë këtë stad. Mendojmë që duhet promovohet akoma më shumë depresioni postnatal si një çegullim, për shkak se i tillë është. Pavarësisht që është një çegullim i cili mund të fuqizohet apo të regredohet edhe në aspektin social, mirë po të mos neglizhohen nevojat të nënës në mënyrë që ne të kemi mundësin të intervenojmë për me përmirësuar matutje cilësinë e jetës së saj. Po, si duket, le të themi, një pacient e kushtimisht tonë ose një nënë e tillë, do të thotë cilat janë simptomet, shenjat e hershme, por edhe shenjat fillestare dhe shenjat tjera klinike, si manifestohet? Çka është karakteristike? Në shumicën e kohës, lidhur me këtë çegullim, ne e vrejmë se ka një periudhë depresioni e cila është perinatale, i paraprinë lindjes, dhe është në muajt e fundit. Do të thonë, ndonë 1 deri në 2 javë ditë në të cilat nëna tregon humbje interesimi, humbje motivi për të vazhduar matutje, ndjehet e mërzitur dhe i duket se shtazania ka zgjatur shumë gjatë. Ajo papritmas duket dhe realizohet lindja, dhe pas javës së parë, simptomat rikthehemi, por rikthehen të fuqizuara. Një ndër të parat është gjumi i shtuar, në të cilin ne njohim emrin hipersomni. Ato ka një nevojë të vazhdueshme për gjumë të shtuar në mënyrë që ky është një mekanizëm mbrojtës i nënës, e cili i prolongon që të ballafaqohet drejt për së drejti me situatën. Në këtë mënyrë organizmi në aspektin fiziologjik ngrit një hormon serotoninën duke e rrit nivelin e gjumit. Çështja tjetër është se ne i vrim që ato kalojnë në një gjendje melankolie. Vaji është karakteristika e dytë. Këto nëna kanë tendencë që të interpretojnë informacionin gjithnjë në një këndvështrim i cili aktualisht nuk është këndvështrimi më real ose përshkruesi i mundshëm i situatës. Ndonjëherë nëse i thëjmë që bebi ndoshta ka nevojë pak për më shumë peshë ose pesha ka qenë më e ulur, më njëherë kjo interpretohet në një konotacion tjetër dhe ato fillojnë dhe e manifestojnë me vaj. Çështja tjetër është, ato internalizojnë çështjet, të gjitha vështirësitë e tjera, duke e shpallë vetën fajtore për çdo problem ose për çdo situatë me potencial problemi në jetën e fëmijës, që është konkretisht kujdesi. Pse fosh një aqan vazhdimisht? O nuk po arrim të identifikoj se çfarë është problemi. Edhe atëherë fillon nëna të tani manifestojë këtë melankolinë. E katërta simptom është hipobulia. Hipobulia është një gjendje në të cilën nëna pushon gjatë gjithë ditës. Mirë po ajo e raporton se nuk është një gjendje edhe krahun me ngritë nalë, që konkretisht futet në kuadrët të çegullimeve të vullnetit, asaj mungo vullneti për të ballafaqu, me përgjegjësi tani akoma si mëm e re, dhe një ndër simptomat të cetve më karakteristike dhe është vetëm ajo e kësaj e cila i përfshin pothuajse të gjitha tiparet e depresionit, është humbja interesimit për të ndërmarrë aktivitetet të cilat i kanë ofruar kënaqësi. Por depresioni postnatal, konkretisht, dallohet me humbin e interesimit të ndërveprimit me foshnjën, dhe ato e refuzojnë foshnjën. Nuk e realizojnë gjithdhonjen, nuk e realizojnë kujdesin primar, dhe në këtë mënyrë ndodhë një problemi cilin e quajmë mekanizma të atashimit e humbin funksionin e tyre. Dhe për para, me qenë se tani kjo është një studimet e fundit na flasin që nuk ka një korelans të sakt, po është mendu që fëmi të cilët vuaj nga autizmi, janë fëmijë të cilët kanë të ngjarë të tjenë lindur nga nënat që kanë vuajtur nga depresioni postnatal, për shkak se ato nuk e kanë stimuluar procesin e atashimit që në ditët e para të jetës. Kjo nuk është një informatë saktë, mirë po duket se mbi të gjitha mund të ketë një impakt të vogël edhe ndërveprimi i hershëm
me zhvillimin e fëmijës dhe lidhjen e kohezionit mes nënës edhe fëmijës një të kohë. Po, kemi dëgjuar shpesh që mund të ndikojnë në base edhe traumat e lindjes, a mund të ndikojnë këto drejt për drejtin e paraqitjen e depresionit, pastaj pamundësia për të ushqyer fëmijën me qumësht nga faktorë të ndryshëm mjekësor, ose ajo pamja jashtme, do të thonë ndryshon fiziku i nënës pas lindjes, si pasojë shtatzanisë, a janë këto faktorë plus që ndryshojnë, ndikojnë? E vërteta është që lindjet mund të karakterizohen me vështirësi. Ne kemi shtatzani të cilat përcillen me sukses deri në muajt e fundit dhe pa pritje as komplikime të ndodhin. Tani aplikojnë forma të ndryshme të lindjes në mënyrë që me e ruaj sigurisht shëndetin e fëmijës, mirë po shëndetin e nënës. Çka na vrejmë është që në lindje të cilat janë të tezë gjatura, të prolonguara, lindje të cilat kanë pasur dhimbje, dhimbje të cilat janë aplikuar procedura kirurgjike në të cilat nëna është dashur të kryejë një intervenim i shpejtë, një situatë shumë mirë planifikueshme, mund të jenë indikator të realizimit ose të krijimit të një gjendje traumatike tek nëna. Veçanërisht na ndodh në lindjet e para, për shkak se lindja si proces është tërësisht i panjohur për nënën dhe ajo nuk është akoma përgatitur se nëpër çfarë rrapa do të kalojë. Në momentin kur këto gjëra na ndodhin, nënat raportojnë që ato kanë gjumë të tregullt. Ato e kanë humbë apetitin për ushqim, si dhe njëkohësisht nuk kanë interes për ndërveprim social. Ato përjetojnë një intruzione, janë mendime shumë të gjalla të cilat i përcjellin vazhdimisht duke shoqënuar nëpër gjitha proceset që ato kanë kalu dhe shpesh ato janë shumë vivide. Çka është karakteristike? Ose në këtë rast se kjo gjendje është një reaksion i stresit post-traumatik dhe si till duhet të kaloj një periudhë prej një muajve. Manifestimi deri në periudhën e përmbylljes së simptomave zgjatet një muaj. Mirë po në rast se ne shohim që kjo periudhë akoma vazhdon me tutje. Dhe fatkeqësisht në rastet kur shoqërohet edhe me fatalitetin ndaj fushnjës, kjo fuqizohet akoma me tutje dhe ne shohim që nënat e zhvillojnë çrregullimin e stresit posttraumatik. Do të thonë që është një gjendje e cila përveç se ka simptomet e depresionit brenda saj, manifeston edhe vështirësi të tjera të cilat janë relativisht të theksuame dhe që nënat duhet patjetër të kërkojnë trajtim. Ndryshimi i gjendjes fizike është një çështje tjetër. Me manifestimin e depresionit, nënat fillojnë edhe ka një shtrembërim të imazhit të tyre viziv. Gja që është e ngjashme sikur me punën e çrregullimeve të ushqimit, sepse ato karakterizohen shpesh herë dhe me ulje të afekt. Në këto raste, nënat kanë ndryshime dhe këto ndryshime i atribuojnë faktorëve të brendshëm, i internalizojnë ato, që konkretisht preken edhe me ndjenjat e vetbesimit dhe relacionin që kanë me foshnjën, sepse identifikohet si një sakrificë shumë e madhe, e cila është dashur të largohet nga vetja saj në mënyrë që t'jap një atribut ose të krijojë një jetë të re ndaj një fëmije, dhe ndonjëherë ne kemi vështirë të gjejmë balancë mes tyre të dyjave. Dhe ajo kjo gjendje mundet me ndiku po ashtu në manifestimin e depresionit. Qa është interesant është se depresioni është një çrregullim shumë kompleks. Ne e shohim në komunitet dhe identifikojmë tek rastet të cilat na vijnë, mirë po mënyra manifestimit të depresionit ka etiologji të ndryshme. Gjithmonë kemi bazën organike dhe kemi faktor social që janë faktor precipitus ose që me mirë mbajnë problemin, që në të shumë të në rasteve janë shumë më të fuqishëm dhe me impact se sa faktorët organik ose potencialin gjenetik për të zhvillu këtë problem. Dhe nikosisht në shofim që kur të marim anamnezin e nënave me depresion postpartum, ato kanë pasur edhe antarët të tjera të familjes të cilat e kanë zhvilluar këtë lloj depresioni, që ka një potencial gjenetik që këtë manifestohet pas lindjes. A ndikon karakteri apo natyra e femrës në paraqitjen e këtij lloji depresioni dhe cilat femra janë më tepër të predisponuara që të preken? Ariana, kjo është shumë interesante të shitet në këtë pikë. Nënat shpesh raportojnë që kur unë kam pa gratë të tjera të cilat kanë qenë në gjendje si unë kam qenë, unë kam thonë, pse do ta kaloj se do të bësh problematike. Po kur kjo më ndodhi mua, atëherë unë e pash që është jashtëzakonisht e vështirë, është problematike dhe të duhet pa tjetër një ndim për jashtë në mënyrë që të arrit me u te i kalu. Ne e shofim që karakteri është një aset jashtëzakonisht i rëndësishëm që të ndiqen procedurat të trajtimit. Mirë po, nuk është aset i cili e parandalon zhvillimin e çrregullimit. Për shkak se ajo fuqizohet në kontekstin social, është potenciale gjenetik dhe është atributit që ne kemi karakterin. Dhe shpesh shohim tiparet të zjatë janë luftarake.
Ky tipar do ta ndihmon në që të ndjek më tutje hapa terapeutik dhe të largohet nga situata. Mirë po kemi tipar të cilat janë është të dorëzuara. Dhe në këtë rast neve na duhet akoma që të pëllim një herë në motivimin e tyre dhe pastaj të ndjekim hapa terapeutik. Në është një terapi sistematike e cila ndiqet mirë po që fuqizohet apo regredohet nga tiparat karakteristikat e personalitetit që nëna i sjellë me vete në settingun terapeutik. Po, do të shiroja pak të ndalemi edhe tek diagnoza. Si arrini që të diagnostikoni depresionin, me siguri është fillimisht problematike që të bindet kandidatja mundshme për të u paraqitur tek psikologu e pastaj kur paraqitet si arrini që të diagnostifikoni? Është, kjo është një çështje tjetër, ne kemi realisht në vendin tonë, që na po flasim nuk ka një ndryshim kulturar shumë të mbarë mes Kosovës dhe Maqedonisë. Jemi në një mentalitet të përbashkët, si dhe kemi komësi në përbashkët dhe ndajmë shumë gjanët të përbashkëta. Shërbimet e psikologut jenë parë gjithmonë si shërbimet të cilat kanë qenë relativisht të stigmatizuare. Personat të cilat kanë ardhë, kanë pasë dëshirë që t'jenë në mënyrë diskrete të mbrojtën dhe që realisht ne ofrojmë konfidencialitetin, pa dyshim, por nënat të cilat kalojnë në këtë fazë, ato do të provojnë që të gjejnë trajtimin e tyre në çdo aspekt tjetër për para se të drejtohen te psikologu dhe do të vinë vetëm me rekomandime konkrete. Për shembull, vrejmë që për shkak të somatizimit, depresioni postnatal mund të karakterizohet me një simptom që ne e quajmë dhimbje psikosomatike, ku nëna të raportojnë dhimbje të barkut apo dhimbje të shpinës, të cilat kur ekzaminohen më pas nuk kanë evidencë mjekësore se ato, domethënë një shkak për cilat ato realizohen. Referohen nga neurologu, a referon nga pulmologu, referon nga klinika të ndryshme për të marrë shërbimin psikologjik. Dhe pas disa rekomandimeve, nëna pajtohet dhe vjen për të marrë shërbimin. Në momentin e paraqitjes, ato janë të përgatitur na që ne do të performojmë ekzaminime mjekësore, që i kërkojmë analiza dhe gjëra të tjera. Për ne është e rëndësishme vetëm të bëhet gjandra tiroide, një analizë saj në mënyrë që shihet sepse ndryshimet e funksionimit të gjandrës tiroide dinë të provokojnë çrregullime të ankthit ose të jenë të bashkëngjitura me ato të tjera të afektit. Ne kemi mjete të standardizuara të cilat i përdorim për të evidentuar depresionin postnatal. Duke filluar me një screening të përgjithshëm që të prekim nivelet e depresionit, ankthit dhe stresit, ne e vrem që ku këto tre komponente bëhen bashk, automatikisht janë indikator për një manifestim dhe një vështirësi klinike. Në rastin tjetër, kemi inventarët të cilit janë të veçantë vetëm për çrregullimin e depresionit postnatal ose postpartum, dhe gjithsesi është jashtëzakonisht e rëndësishme që t'i bëjmë një screening neuropsikiatrik në mënyrë që të evidentojmë potencialin për të zhvilluar dhe problemet të tjera. Për shkak se tek nënat me çrregullimin postpartum, depresionin postpartum, ka një potencial që ato zhvillojnë edhe një çrregullim tjetër duke kaluar kështu në një gjendje komorbide, ose duke manifestuar komorbiditet, sepse depresioni postpartum shpesh mund të shkojë edhe me çrregullimin e ankthit. Kjo që duke i pa këto të dyat bashkë, fillojmë duke e bërë shkallën e rëndesës klinike, në mënyrë që shohim se cila nga këto të dyja e rëndon më shumë jetën emocionale dhe më njëherë fillojmë trajtimin sistematik. Trajtimi sistematik konsiston në ndjekjen e hapave të caktuar të cilat janë përgjegjës për të realizuar një rezultat terapeutik më të lartë për nënën. Dhe kjo gjithmonë realizohet në bazë të karakteristikave të personalitetit që nëna ka, në bazë të gjendjes së saj aktuale dhe në bazë të kontekstit social, sepse ne e dim që secili individ është ndryshe. Nuk kemi një analizë konkrete e cila ka të bëjë me marrjen e një ekzemplari në mënyrë që ta evidentojmë këtë depresion, mirë po shohim që identifikimi përmes mjeteve standarde të cilat ne i posedojmë është mënyra më e përshtatshme për të intervenuar dhe përmirësuar jetën emocionale të nënës. Sa kohë mund të zgjasë ky lloj depresioni dhe nga çfarë varet kjo kohë zgjatje? A do të thotë kjo që do të zgjat gjatë gjithë jetës? Për dallim prej të gjitha tipeve të depresionit, ne kemi këto dy depresionet që janë më të shkurtra, depresionin sezonal ose çrregullimi afektiv sezonal dhe depresioni postpartum apo postnatal. Ky është një depresion i cili në të zakonshmen
periudhën e tërësishme të manifestimit, nga simptomat primare, deri në fund mund të nëzgjase deri në 3 muaj, po flasin e mesatare. Ka rastet të cilat raportohen ndër në një vit, një po ka rastet që raportohen vetëm në nivel për 2 javësh. Do më thonë, ne nuk e bëjmë këtë diagnostifikim për para se të kalojnë 2 javë, sepse për 2 javët e para është natyrshme që ne të ndihemi normalisht në rastet e depresionit pa interes dhe me ulljet e afektit, është periuda klinike dhe në momentin që kalojnë 2 javë ne e bëjmë vlerësimin dhe diagnostifikimin sigurisht. Mirë po, si periude manifestimit është e shkurtër. Nga çka varet? Nga varet edhe nga mirëqenia e përgjithshme e nanës. Nëse nana ka pas një periudhë në jetën e saj që ka pas një epizod depresioni, para prak, sigurisht që kjo do të rëndoj akoma më shumë manifestime depresioni postnatal, ose mirëqenia e gjithëmbashme, apo edhe problemet e shëndetit fizik, për shkak se kjo mundet me rëndu kontributin e nënës që mundet me dhonë drejt trajtimit të një çrregullimi. Mirë po, në momentet kër ne shofim se bëhet vlerësimi nënës, identifikohet depresioni postnatal ose postpartum, identifikohet shkalla e vështirësisë dhe kur shohim që niveli është i manifestimit të problemit është në një shkallë të rëndë, atëherë involvojmë edhe shërbime psikiatrike. Në mënyrë që të përdorim medikamentet përkatëse që janë përgjegjëse për të trajtuar një gjendje. Ne besojmë se ne kemi potencialin për të trajtuar çrregullime dhe studimet me evidencë klinike na tregojnë që roli i psikologut është jashtëzakonisht i rëndësishëm. Mirë po ka një aktor në të përbashkët që ne e përdorim si resurs për të ndikuar në jetën e klientit që ofrojmë shërbime dhe është psikiatri, të cilin ne involvojmë në rastet kur shohim se personi ka tendencë të vetë medikohet, kur shohim se personi ka një vështirësi të manifestimit të lartë të problemit, dhe shohim se resurset psikologjike dhe sociale nuk janë adekuate për të motivuar dhe filluar drejtpërdrejt drejtimin, trajtimin, atëherë ne involvojmë psikiatrin të paktën për një kohë në mënyrë që t'i vazhdojmë ato të shërbimet tona. Ne nuk përshkruajmë terapinë asnjë instancë, mirë po këtë ja lëmë mjekut përkatës, ndërsa ne e përcjellim rezultatin terapeutik. Pa. Do të flasim pak më pasaj edhe në lidhje me terapinë, por pa dashur që ta alarmoj, vetëm ndoshta si pyetje, sepse ndoshta dhe i intereson masës, a ka mundësi, visar, që depresioni i pas lindjes të shpije në vetvrasje? Depresioni i postpartum nuk karakterizohet me elementet e suicidit. Janë shumë atipike, janë manifestime jashtë zakonisht të rralla, kur depresioni postpartum karakterizohet me tendenca vetëlënduese apo potencialisht të implementimit të sjelljeve suicidale. Ne nuk është rralla nëse nëna mundet me pas një ide, në më thonë të tilë, mirë po jo për të realizuatë. Nuk është një depresion i cili paraqitet me një rrezik shmëri të jashtëzakonshme. Mirë po kjo nuk do të thotë që ky lloj depresioni duhet të ignorohet për faktin që kjo rrezik shmëri nuk është prezente, sepse ne nuk e dimë se çfarë do të ndodhte me nënat të cilat nuk vazhdojnë për me marrë këtë shërbim ose nuk trajtohen në mënyrë adekuate. Ndoshta ka një gjendje komorbide e cila mundet me ngjasu një, domethënë një situatë të tillë, mirë po gjithsesi me skreningun e parë dhe identifikimin e simptomave, në momentin që rifillon trajtimin, ne gjithmonë fokusohemi në realizimin e atashimit. Kjo në këtë hap ndikon jashtëzakonisht shpejt në ngritjen e mirëqenjes së nënës dhe parandalojmë situatën në të cilat vetvrasja do të ishte një ndoshta një mendim potencial i nënës. Më qenë se folëm për çështjen e diagnostikimit, folëm për çështjen e faktorëve apo etiologjinë, do të doja edhe pak të ndalem tek trajtimi, do të thënë në çfarë konsiston trajtimi, dhe njëkohësisht ju me siguri keni pasur sigurisht pacientët të tilla, a janë mjekuar ose janë kuruar me sukses? Po, realisht, unë shoh si shumë të kënaqshme punën me nënat që kanë pasur çrregullimin e depresionit postpartum. Duhet të dihet një gjatë, edhe të këbabalarët mund të ketë depresion postpartum. Mirë po i cili nuk nëzitet nga ndryshimet hormonale, sigurisht, mirë po nga faktorët social, kjo ka të bëj me faktorën e marrjes e përgjegjësisë dhe krijimi një titulli të ri, në më thonë të një babaj, shpesh herë edhe meshkujt ndihen se akoma nuk janë të gatshëm për të bë prindet që ti atribuojnë, është ta komplet kohën, të japin shumë sakrifica për rritjen e një fëmije. Mirë po në këtë rast, ata zhvillojnë disa simptoma që janë të ngjashme, mirë po shumë afat shkurtërave dhe kalonë shumë shpejt, pa intervenim psikologjik kësaj rrave. Ndërkaq për nanat, kështu, më e rëndësishmja është terapia sistemike.
Terapia sistemike konsiston në faktin që nëse ne kemi një antar të familjes i cili nuk po ndihet mirë, asnjë antar në familje nuk do të ndihet mirë. Dhe duke involvuar tërë antarët e familjes në asistimin e nënës, në rivendosin e kontaktit dhe nisjen atashimit me fëmijën, atëherë ne këtu e nisim procesin e trajtimit të nënës. E para që është më rëndësishme është gjithdhënja. Për shkak se nënat me depresion postpartum abstinojnë nga gjithdhënja dhe nuk e shohin si komponent të rëndësishme. Natyra e ka kriju njeriu në atë mënyrë, veçanërisht nënën dhe foshnjën, që në momentin kur nëna e ushqen fëmijën me gji, atëherë ndodhin ndryshime të mëdha në aspektin neurotransmitterëve tek trupi i nënës dhe i fëmijës njëkohësisht. Dhe veçanërisht është një prej hormoneve që njihet me emrin oksitocin, i cili lirohet. Kjo ndodh në kontaktin fizik drejt për drejt të nënës me fëmijën. Kjo hormon aktualisht e bën që edhe trahurat të zemrës të kenë tempon e njëjtë dhe në mënyrë identifikohen me njëri tjetrin. Dhe kjo është karakteristika pse fëmiu ndal të çajturit vetëm në momentin kur merret në gjoksin e nënës, sepse identifikojnë që është nëna dhe është mësuar në barkun e saj me tingujt të zemrës që i kanë dëgjuar vazhdimisht dhe pikërisht në gjasëm situatën kur ka qenë brenda saj. Konkretisht ndjehet i sigurt. Është aseti i parë, siguria e fëmijës, e cila ndikon drejt për së drejti në ngritjen e motivit të nënës. Meqense lindje të cilat ja karakterizohen me prerje cezariane, ndonjëherë mund të nëshkaktojnë edhe pak të lashe në aspektin e trajtimit për shkak të mobilizimit të nënës. Disa prej tyre do të qëndrojnë të shtira më gjatë, në të ndenjurit pasive mundet me i aktivizu matutje simptomat e depresionit postpartum, mirë po këtojnë raste pak më të rralla, në këtë rast ne fillojmë që të bëjmë aktivizimin behavioral. Përfshirja e babait në procesin e ndërrimit, ushqimit të foshnjës kur nëna nuk është në gjendje, do më thëmë veçanërisht në ditët e para, pastrimi i foshnjës bashk, do më thëmë edhe me nënën, edhe me ndonjë antar të familjes, është një proces i cili ndikon në aktivizimin behavioral. Duke pasur parasysh që depresioni karakterizohet me rënje të motivit, këto janë faktorë të cilët socialisht mbështeten jashtëzakonisht shumë. Mirë po, ndërveprimi social i realizon ato neurokemikale që për njëve në të rëndësishme ta më njënojmë qëgullimin anash. Ne, në mënyrë të vazhdueshme, duke e rivlerësu gjendjen e nënës, atëherë ne shohim ai nëna raporton pikë akoma më të ulura që ngjasojnë depresionet. Mirë po, njëkohësisht duhet të bëhet edhe puna kognitive. Puna kognitive do thotë ne i procesojmë të të menduarit, ndjenjat, dhe çdo gjë që lidhet me këto procese që është e rëndësishme dhe që konkretisht ndërlidhen me faktin e lindjes, sepse nëna mund të ketë pas mundësi që të bëjë një atribuim komplet të gabueshëm të gjendjes së saj në ardhmën e fëmijës në jetë. Dhe kjo mund të më shkaktojë ndjenja fajit, potencial shumë i ulur për t'i ofruar kujdesin dhe gjëra të tjera. Prandaj terapia kognitive është një pjesë e pashmangshme, e cila domethënë ka një rezultat shumë të lartë, mirëpo njëkohësisht edhe aspekti i aktivizimit sjellor neve në antimon që ta trajtojmë këtë lojtë depresioni. Më qëtë përmendet babajnë ose bashkëshortin, sa është rëndësishme mbështetja emocionale nga ana e bashkëshortit në këto raste për gruan, dhe më në për nënën, edhe një kohësisht edhe mbështetja e përgjithshme e familjes? Nuk ka mbështetja më të madhe se sa mbështetja e babajtë. Mund të jetë mbështetja e nënës së vajzës, e cila vuan nga depresioni postpartum, mund të jetë mbështetja e motrës, mund të jetë mbështetja e familjareve, do që është jeshtë të konisht e mirë sërë. Asë njëra nga këto nuk e kompenzon mbështetjen e bashkëshortit. Bashkëshortit duhet të luaj një rol të jetë aktiv në mbështetjen emocionale të nënës, përshka këse ata që të dy bashkë kanë realizua një frytë dhe është fëmija. Në më thonë, braktisja, ose tërheqja, shmangja si mekanizëm mbrojtës tani i bashkëshortit nga kjo situatë, nën kupton automatikisht mund të interpretohet nga nëna se tani ajo është vetme për të bërë ballë e vetme me fëmijën. Dhe pa dyshim që ky faktor nuk do t'i kontribuoj përmirësimit të gjendjes së saj emocionale. Për ne është shumë e rëndësishme që në aspektin e terapisë sistemike që përmenda, të takojmë familjarët edhe ndarës në mënyrë që t'u japim këshillat sipas manualit përkatës në mënyrë që ata të jenë të involvuar në mënyrë aktive në jetën emocionale të nënës, në mënyrë që ta stimulojmë përmirësimin e saj. Bashkëshorti është ai i cili do ta përcjellë edhe pas gjendjes. Bashkëshorti është ai i cili do të jetë pranë edhe në momente të tjera të cilat nuk kanë të bëjnë me depresionin postpartum. Mirë po, ky mund të jetë një test përkatës në të cilën nëna përfundimisht do ta fitojë besimin, nëse ajo do ta ketë rastin të mbështetet tek bashkëshorti i saj në sfidat e jetës. Prandaj ndoshta është një mundësi e artë që
të gjithë baballarët e rinj, të cilët e kanë një sfidë të tillë në jetën e tyre, të provojnë të dëshmojnë prezencën e tyre në jetën e bashkëshortes në mënyrë që të ngritet kohezioni familjar. Mendoj që kjo është jashtëzakonisht e rëndësishme që të mirëmbahet në aspektin social. Po. Dhe për fund, pa mos dashur që marrim më shumë kohë, cila do të ishte porosia juaj për të gjithë nënat e reja apo për të gjithë shoqërinë mbi gjitha? Kjo është një pjesë shumë e rëndësishme, gjithmonë ka shumë porosi, sepse ne kemi problematika të ndryshme. Po porosia më e madhe është do të provojmë gjithmonë që të jemi pranë komunitetit dhe ata të na identifikojnë si miq të mirëqenies së tyre, në mënyrë që ne të jemi bashkë në procese të cilat janë procese që janë life changing ose që ndryshojnë jetën e tyre në aspektin pozitiv. Është jashtëzakonisht e rëndësishme që edhe të ketë një porosi dhe për neve profesionistët që ofrojmë këtë shërbim. Që të kemi një kohezion ndoshta në aspektin profesional me njëri tjetrin që të konsultohemi, ashtu siç kam pas rastin të bëj edhe unë me psikologët nga Tetova, veçanërisht me Nora Kasa Veselin që kemi bashkëpunim të shkëlqyeshëm, është shumë e rëndësishme që ti krijojmë këto ura ndërlidhëse mes njëri tjetrit, sepse ne nuk do t'i mbulojmë të gjitha çështjet. Dhe gjithmonë jemi këtu për të mirën e komunitetit. Andaj çdo ndryshim i cili paraqitet dhe që ka një karakter e ul funksionimin e jetës sociale dhe emocionale, ta adresohen për shkak se ne jemi konfidencial, ne jemi aty për ju dhe ne jemi për të mirën tuaj. Faleminderit shumë që edhe kësa herë na nderuat me prezencën tuaj, duke dhënë këshillat, informacionet e nevojshme në adresë të shoqërisë tetovare. Ne jemi vërtet shumë mirënjohës dhe ju mirëpresim sërish në emisionet e ardhshme. Me shumë nder dhe me shumë kënaqësi, ju faleminderit. Faleminderit. Ndëruar shikues, ishte kjo pjesa me personalitetin edhe për ditën e sotme, ndërka që vazhdoni të qëndroni dhe më tutje me programin tonë.